shejtani ju tut me fukarollëk, thot i thot njeriut, mbaj parët, mos i jep sadaka, se jet fukara. Mbaj parët, mos i jep sadaka, se jet fukara. Apo i thuhet këtina nga anët të tjerëve. Për që më ka njerë gëzër fjallën e shejtani të jetë dëgjon në gjune kryestane, në gjune djelit tanë, gjune është dëstit tanë, gjune kopratëzve, me bo me nejtë me kopratëzve. Më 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 ne kupton, më jat livrit do. Më jat livrit. Ku ti çuva thotë pala do. Po thash ti më nevojë. Po hemën mëmbë. U lemo se bëhet nesër luftë të majë të dëshpia. Ti thu po vëlla për kjunave s'ka me hangër, ka fëmijë, ka vlat. U mërdhën këto piftoftit. Majë marrta të shtëpia ti. Le, shikoj vetë këto njerëz poshtër. Këto njerëz lig. Këto mënojnë veç për vetë, janë egoista. Këta adhurojnë vetveten. Këto nuk e njohin as Allahun, as ahiretin, as ditën e gjykimit. Jep Allah parën. Jep parën musutut. Andaj ka thonë me ozam Bilalit, enfik Bilal, jep Bilal, musutut pi Allahit, ta këthen Allahu Gjellë Gjellalu.